Sërish së bashku këtu na 2 CNN për të filluar ditën ashtu siç duhet, të mjaft informacione dhe gjithçka tjetër nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Aurora Minga. Mirëmëngjes edhe nga unë Blendi Sala, mirë se keni ardhur në program drejt për drejt nga Basendër në kryeqytet. Vim në shtëpitë tuaja, zonja Zotrinj, edhe këtë të enjtë të 4 korrikut. Këta janë disa prej titujve dhe të ftuarve që do të kemi për sot. Për të folur sot për zhvillimet politike të kësaj jave të parë të korrikut, kemi ftuar në program zëvendës kryeministrin Neon Braçe në mënyrë për të biseduar rreth propozimit të presidentit Meta për zgjedhjen e tetor, si dhe vendosmërinë e majorancës për ta shkarkuar presidentin që vetë zgjodhi pak kohë më parë. Situata që kërkon ngritjen urgjente të gjykatës kushtetuese si dhe thirrjet e Bashkimit Evropian për dialog janë po ashtu në qendër të bisedës me zëvendës kryeministrin. Programi zhvillimit ndërkufitar Shqipëri-Maqedonia e Veriut, i financuar nga Bashkimi Evropian, do të jetë një takim i një niveli shumë të lartë, ku do të përfaqësohen 150 vetë, cilët do të flasin për rezultate konkrete për turizmin, bujqësinë, zhvillimin dhe ndërmarrjet sociale dhe burimet natyrore dhe ekonominë. Për zbuluar disa fakte shumë interesante mbi këtë ngjarje, me shumë interes në fakt, kemi të ftuar nga delegacioni i Bashkimit Evropian, zonjën Francesca Renzi, menaxhere e programit për çështjet e reformës ekonomike, si dhe zonjushën Fotiona Taçe nga organizata CBS, që zbaton njërin prej 9 projekteve për Shqipërinë. Si çdo të njëjtë në studion tonë vjen gazetare e kulturës Luila Myftari, e cila do të na sjellë informacion lidhur me ngjarjet kulturore të kësaj jave. Regjisori i njohur Piro Milkani është vlerësuar në çekim me çmimin Falënderim Njeriut të Zot për kontributin e tij 60 vjeçar si kinaz dhe ambasador i Shqipërisë në Çeki. Dhe më njëherë pas kësaj, edhe nga Ministria Shqiptare e Kulturës vjen pra vlerësimi për kinastin. Por fundjava kulturore me gjitha mundësitë që ajo sjell për ardashtit do të jetë gjithashtu në fokusin tonë në Dita Jonë. Kemi një pyetje për juve sot, zonja Zotrinj, siç e kemi çdo mëngjes në Facebookun e televizionit tonë, pra në faqen tonë në Facebook, dhe do ta gjeni atje nëse shkoni, sillni dhe mendimin tuaj, pasi na vlen e na intereson. Pyetja është, cila është pasuria më e madhe natyrore e Shqipërisë? Është kjo pyetja që ne kemi vendosur në Facebookun e A2 CNN, duke qenë se do të jetë një nga temat e emisionit të sotëm, ne menduam t'ju ngacmojmë pak sa edhe në lidhje me këtë aspekt për të kuptuar dhe ndjeshmërinë tuaj. Ti për shembull ç'mendon, nëse do të pyesja, cila mendon ti se është pasuria më e madhe natyrore? Çfarë mund të them? Më lër pak të mendoj. Okej, dakor. Sepse kam disa ide në kokë, por që dua t'i lëmë më tepër teleshikuesit. Më falë, zysh nuk jam përgatitur për sot. Mirë. Presor. Pra mendoni vetë se cila mendoni se është Gjithsesi ka shumë për të. Na disa tonë natyra, plazhet, kanë fjalën tek bukuria, po disa mund të thonë mineralet. Ja, për shembull, po të lexoj disa. Ujërat, po. Dikush për shembull Stadini është përgjigjur pasuria nëntoksore si nafta, kromi, bakri, janë pasurit tona, por fatkeqësisht ne jemi populli më i varfër dhe kjo është vërtet për të ardhur turp, sepse kemi mundësi për të qenë vërtet shumë herë më mirë se sa kaq. Pra janë vlerësime që pastaj luhet pak edhe me ironi që dikush thotë që pasuria më e madhe natyrore e Shqipërisë në thonjza e fut janë politikanë. Ja, sigurisht. Po kjo kuptohet vetë që ka atë dozën e ironisë brenda. Tani do të lidhemi për të marrë disa prej lajmeve kryesore këtë mëngjes me redaksinë e A2 CNN, ku na pret kolegu ynë Erion Dushja, ku është Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Erion. Linja për ty. Faleminderit. Për kreun demokrat Lulzim Basha, zgjedhjet e 30 qershorit janë nul dhe opozita nuk i njeh. Nuk ka negociata apo tryezë politike pa ndëshkimin e politikanëve që kanë vjedhur zgjedhjet në bashkëpunim me krimin, tha kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili njoftoi protestën kombëtare të radhës më 8 korrik në orën 20. Ftoj të gjithë këta qytetarë dinjitos të Shqipërisë europiane, nëna dhe baballar, të rinj dhe të reja, prindër dhe bi nëna shqiptarësh na bashkohen ditën e hënë në orën 20, në orën 8 të mbrëmjes, në një protest të madhe kombëtare për të qëndruar të bashkuar me mirënjohje të thellë, me besim tek vetvetja dhe tek njëri tjetri, dhe për të vazhduar të vendosur pa asnjë hap pas betejën tonë për çmontimin e diktaturës, për demokracinë, për kushtetutën, për lirinë, për fëmijët, familjet tuaja dhe të ardhmen e Shqipërisë europiane. Të gjithë bashkë, ditën e hënë në orën 20 në Tiranë. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama mblodhi kryesinë në kësaj force politike sipas burimeve pranë këtij takimi. Kryeministri ka deklaruar se do të ketë edhe mbledhje dhe analiza me asamblet në çdo bashki. Ato do të marrin në shqyrtim rezultatin zgjedhor nga çdo organizatë socialiste deri në nivel qarku dhe rang vendi.
Pas këtij procesi, pritet që brenda muajit korrik të mbahet Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste, ku do të jepet dhe një panoramë e qartë të pritshmërive të socialistëve. 22.9% e shqiptarëve votuan më 30 qershor. Shifrat u publikuan nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pas përfundimit të numërimit të votave, ndërkohë që kanë nisur ankimimet e para nga subjektet zgjedhore si Bindja Demokratike, që ka kallëzuar penalisht komisionerët e të gjitha niveleve në Kurbin se i kanë manipuluar votat, ndërkohë Partia Demokratike akuzoi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se manipuloi shifrat. Komisioni Evropian refuzon kërkesën e Holandës për rikthimin e regjimit të vizave për Shqipërinë. Komisioni Evropian vlerëson se nuk ekzistojnë rrethanat për aktivizimin e mekanizmit që pezullon lëvizjen e lirë. Kërkesa nga Parlamenti holandez u bë në muajin prill, ku ishin 5 parti politike që kërkuan votim në parlament për rikthimin e vizave për Shqipërinë, ndërsa ministri i jashtëm Shtef Blok këmbgulte përpara ligjvënësve se ashpërsimi i regjimit të vizave është i pavend dhe se do të komplikonte marrëdhëniet me vendin tonë. Ekonomia e vendit do të pësojë një ngadalësim gjatë gjithë këtij viti. Deklarata ka ardhur nga kreu i Bankës së Shqipërisë Gensejko, sipas të cilit ky frenim i ekonomisë ka ardhur për shkak të prodhimit të ulët të energjisë elektrike. Ekonomia shqiptare ka vijuar të rritet gjatë 2-3 mujorëve të parë, por me ritme më të ngadalta krahasuar me vitin e kaluar. Në tërësi, rritja ekonomike e vitit 2019 pritet të jetë më e ngadaltë se ajo e një viti më parë, duke pasqyruar goditjen e ofertës që vjen nga rënja e prodhimit të energjisë elektrike. Ishte gjithçka për momentin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erion për informacionet e para të kësaj dite dhe ne vazhdojmë të informohemi. Besoj përpara se të lëvizni nga shtëpi tuaja është mirë të dini dhe si do të jetë moti, si do të jenë temperaturat, nëse do të jetë më nxehtë apo jo, dhe ne ju vëmë në shërbim meteorologën ton, themi më të mirën që mund të jetë. Ma mira prej krejtve? Dhe është Tanja pra e cila na informon. Tanja, si do të jetë Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes shikuesa dyshine. Në fakt jemi në ato ditë që nuk kemi çfarë themi shumë për motin. Një tjetër ditë e nxehtë korriku gjatë ditës së sotme, me përjashtimin që kemi një rënje të temperaturave vetëm në skajin verior dhe në verilinje. Pjesa tjetër e Shqipërisë do të mbetet në dominimin e motit të kthjellët dhe sigurisht që gjatë orëve të pasdites kemi fuqizim të vranësirave në skajin verior dhe në zonat lindore, ku nuk përjashtohet mundësia të kemi rebeshava të shkurtra shiu, megjithatë kjo nuk ndikon as pak në nxehtësinë e ditës së sotme, pasi temperaturat janë rritur sërish lehtë në orë të mëngjesit, me zgjidhja e sotme nuk sjell ndonjë ndryshim të ndjeshëm. Temperaturat minimale dhe maksimale gjatë ditës së sotme do të luhaten nga rreth 15 gradë Celsius, vlera më e ulët në zonat malore gjatë mëngjesit të sotëm, deri në 24 gradë Celsius minimumi në zonat bregdetare dhe të ulëta, ndërkohë në mezit presim sërish temperatura maksimale deri në 38 gradë Celsius. Sërish në zonat të veçanta dhe kryesisht Shtrirja, Elbasan, Tiranë, Lushnja dhe deri poshtë në Berat, do të ketë temperatura shumë pranë 39 gradëve. Megjithatë për ditët në vijim, të paktën për 3-4 ditë në vijim, presim një freskim të lehtë të motit. Ky është informacioni për territorin shqiptar. Faleminderit Tanja. Pak freskim kush nuk e don në këto ditë të nxehta, kështu që ka lajme pozitive, po themi. Po mirë, duhet. Nga moti? Po, do të shikojmë nëse edhe trafiku paraqitet pozitiv sot në mëngjes, që kujtoj se Google shënon në hartë me të gjelbër, ato rrugë ku qarkullohet më lehtë me portokalli ose të kuqe dhe vishin, do të shikoni në varësi pra të ngadalësisë ato vende ku ka më shumë trafik sot në mëngjes. E shikojmë që Tirana është pothuajse tëra e gjelbër dhe tregon se ka qarkullim, janë vetëm zonat e zakonshme ku ka pak ngjeshje dhe e quanin të trafikut në këto momente të para. Shikojmë rreth rrotullimin e Shqiponjës, hyrja në Tiranë, mund të vone pakëz tek dogana atje. Shikojmë se rruga të Dorkeko Tirana e Re është tërësisht e kalueshme, po ashtu e lirë është edhe rruga Dritan Hoxha, që ju sjell pra tek rreth rrotullimi i Zogut Zi, i cili paraqitet krejtësisht i lirë në këto momente. Rruga Kavajës është shumë mirë, shikojmë unazën e sipërme, pak vonesa në semaforët atje, rreth gjimnazit Harry Fulls, pra nëse jeni në unazën e sipërme, tek qendra spitalore universitare Nën Tereza dhe tregu industrial, ai kryqëzim pra i unazës me rrugën e Dibrës ka disa nga grumbullimet e zakonshme të mjeteve dhe kryqëzimi i rrugës Hoxha Tasim me rrugën Bardyl gjithashtu në unazë. Pak trafik do të hasni tek ura e tabakëve, zonjë zotrinj, nëse jeni në atë semafor pra në kryqëzimin me rrugën e Elbasanit, në unazë, në bulevardin Zhandark, mund të duhet që të prisni. Rruga e Elbasanit vet
paraqitet shumë e lirë në këto momente, nuk ka fare pritje ndërsa hyni në Tiranë nga lindja. Përmes asaj, kështu që tani në mëngjes në këtë orar, sa është? Po, ora është 7:10 minuta. Jeni okay për të qarkulluar në qytet? Mirë, shumë mirë, ndërkohë nuk ndalemi me kaq, ka të tjera informacione që vijnë nga sporti. Është Kris Martiro, kolegu ynë, i cili na informon. Mirëmëngjes, Kris. Mëngjes, Olona. Linja për ty. Mëngjes. Brazil-Peru është finalja e këtij edicioni të Kupës së Amerikës. Kombëtarja peruane ka bërë mrekullin duke eliminuar në gjysmëfinale kampionët në fuqi Kilin në shifrat 3-0. Flores, Jotun dhe Guerrero në minutat shtesë i dhuruan Perus biletën e artë të finales, atje ku për herë të fundit janë gjitur 44 vite më parë në 1975-ën. Kili do të përballet me Argjentinën për vendin e 3 dhe të 4, ndërsa finalja mes vendit organizator, Brazilit dhe Perus, do të zhvillohet më 7 korrik. Këto dy përfaqësuese u përballen edhe më herët në fazën e grupeve, me Brazilin që arriti të triumfojë në shifrat e thella 5-0. Një prej skuadrave më të rëndësishme në Gjermani, Schalke 04, rikthen vëmendjen nga El Seid Hysaj. Klubi i Bundesligës kërkon të përforcohet pas sezonit të kaluar ku u rendit në vendin e 14 dhe një prej emrave në listën e dëshirave është mbrojtësi i Napolit. 25 vjeçari kërkon të largohet nga nënkampionët e Italisë dhe Schalke duket më tepër se sa një spekulim në merkato. Blut mbretërore e kanë kërkuar edhe në vitin 2015 kur Hysaj luante ende tek Empoli. Në atë periudhë gjermanët ofruan 4 milion euro, por tashmë vlera e mbrojtësit shqiptar është 6 fish më e lartë. Këto ishin zhvillimet shkurt për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit Kris për informacionet që na solle dhe ne ecim më tej, do të kemi të tjera informacione, këtë radhë ka të bëjë me datën 4 korrik në fakt. 4 korriku është datë për titull filmash, siç ka provuar edhe Tom Cruise. Unë që tani mbaj mend disa ngjarje shumë të rëndësishme. Vërtet e ke? I ke përsëritur se ke përgati kalendarin? Jo, mirë, po është ngjarje që një datë më saktë ose një ditëlindje që më ngel në mendje. Okay, dakor. Ka lindur ai. Le thoshin disa. I madhi. I madhi fare, ai madhi fare sot ka ditëlindjen, i madhi dhe më i gjati fare në politikën shqiptare. Ai është më i gjati, po. Po, ne ja kemi uruar edhe kundërshtarit të tij. Sigur nuk më kujtohet, po ishte para pak kohësh. 45 vjetorin, po. Po, 45 vjetorin dhe Luzin Bashës, që ja urojmë edhe kryeministri ditëlindjen, ka ditëlindjen sot, që është edhe 100, por nuk janë këto të vetmet, është 4 korriku i famshëm, pastaj Ato po them pra, 4 korriku i amerikanët e di. Ditëlindja e Amerikës, pra, është shpallja e pavarësisë. Shumë mirë, është koha zonë zotrin, pra shikojmë se çfarë ka ndodhur në datën 4 korrik ndër vite. Ky është kalendari, ne ju afrojmë si kjo datë në histori, do të rikthehemi pastaj me mediat online, që kam disa prej titujve kryesor sot në mëngjes. 1776, Revolucioni Amerikan, Shtetet e Bashkuara shpallin pavarësinë nga Britania e Madhe. 1803, Qeveria amerikane njofton popullin se kishte blerë nga Franca territorin e Luizianës, duke i paguar Francës një shumë të përgjithshme prej 15 milion dollarësh. 1826, Thomas Jefferson, presidenti i tretë i Shteteve të Bashkuara, vdes në të njëjtën ditë si John Adams, presidenti i dytë i SBA-s, në përvjetorin e 50 të miratimit të deklaratës së pavarësisë. 1886, populli i Francës i ofron statujën e lirisë popullit amerikan. 1918, bolshevikët vrasin Tsar Nikollën e dytë të Rusisë dhe familjen e tij. 1934, unda nga jeta në sanatoriumin e Francës lindore Marie Curie, kimiste dhe fizikante polake. Për punën e saj mbi radioaktivitetin ajo mori çmimin Nobel në lëmin e fizikës si dhe të kimisë. 1950, Radio Evropa e Lirë fillon transmetimet e para për t'u kundërvënë propagandës komuniste dhe më pas për nxitjen e liberalizimit në vende si Bashkimi Sovjetik dhe satelitët e tyre. Sot Radio Evropa e Lirë, financuar kryesisht nga qeveria amerikane, transmeton në 18 gjuhë të botës, përfshirë dhe në shqip. 1964, lindi në Tiranë kryeministri i vendit Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë, që nga viti 2005 dhe kryeministri i Shqipërisë që prej vitit 2013. 1987, në Francë, ish shefi Gestapos, Klaus Barbie, kasapi Lionit, gjykohet për krime kundër njerëzimit dhe dënohet me burgim të përjetshëm. 4 korriku është dita e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
Ja ku kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin e A2 CNN, zonja e zotrin, për të parë tani disa prej titujve kryesor të mediave online. Do të fillojmë me faqen e televizionit tonë, është A2CNN.com. Po ja ku e kemi dhe lexojmë dhe titujt kryesor të faqes son. Opozita sërish në protest më 8 korik, pra ditën e hënë, Basha, të çmontojmë diktaturën. Kryebashkiakët e djathtë, nuk lirojmë zyrat, ndërkohë që Basha ka deklaruar sërish gjykimi me prapa veprimi i votimeve bie ndesh me parimet bazë të demokracisë. Por mund të lexoni ndër të tjera, Meta, momenti kyç ku reforma në drejtësi u shndrua në Rama form. Kryeministri Rama i përgjigjet Metës me një thënie të Aristotelit. Mund të lexoni gjithashtu prodhimi i energjisë, Seko, ngadalësimi i ekonomisë gjatë gjithë 2019-s. Refuzimi i kthimit të vizave për shqiptarët, reagon ministri holandez Stef Blok. Kryebashkiakët e djathtë, pra siç e lexuam pak më parë, kanë deklaruar me njëherë mbas takimit dhe me zotin Basha që nuk do të lirojnë zyrat e tyre, ndërkohë që qershori ishte muaji më i nxehtë i regjistruar ndonjëherë në tokë, pra për temperaturat e larta. Ndërkohë që lexojmë dhe më poshtë, Reuters, Shqipëria një ndër vendet më të korruptuar në Europë. Refuzimi i kthimit të vizave për shqiptarët, reagon ambasada holandeze. Dhe fundit që lexojmë tek A2 CNN, Basha, gjykimi me prapa veprim i votimeve bie ndesh me parimet bazë të demokracisë. Pra, këto dhe të tjera mund t'i lexoni në faqen kryesore të A2CNN.com, ku natyrisht gjeni gjithçka dhe jo vetëm lajmet, por edhe pjesë nga emisionet tona, dhe mos harroni të shkarkoni dhe aplikacionin e A2CNN.com, ja ku është ky këtu. Kështu që mbajeni në telefonin tuaj, sepse vërtet ja vlen, na besoni. Por eci mëtej. Okej, do të shkojmë tek panorama, zonjë zotrin, që kam disa prej tyre kryesor në këtë media, sot në mëngjes. Fillojmë me të parin që shohim atje. Kur hyni vetëm në garë, je i emëruar. Grida Duma zbulon çfarë synonte Edi Rama më 30 qershor, pra është antare kryesisë së Partisë Demokratike, që e ka bërë këtë deklaratë. Ndërkohë, trafikonin qenie njerëzore në Angli dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjykata merr 51 të pandehur. Është kjo pra një lajm që vjen nga gjykata e krimeve të rënda, e cila ka pranuar kërkesën e prokurorisë për të marrë këta 51 të pandehur. Timonieri shpiku një institucion PPP, presidenti Meta, si u shndërrua reforma në drejtësi në Rama Forum, është një titull që vjen pra nga ndërhyrja e presidentit, ndërkohë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një intervistë në Fox and Friends me një avokat shqiptar i cili dikur u arratis nga Shqipëria komuniste dhe tani tregon ndryshimin midis saj dhe Amerikës së sotme. Rama citon Aristotelin, çdo kush mund t'inatoset, por t'inatosesh me njeriu e duhur në kohën e duhur dhe në masën e duhur, kjo nuk është e lehtë, ka qenë në mënyra filozofike se si kryeministri i është përgjigjur presidentit në këtë debat që ka lindur mes tyre. Ne e mbyllim me panoramën dhe shkojmë tek Mapo. Po, jemi tek Mapo dhe titull kryesor, Meta ja si reforma në drejtësi u shndrua në Rama form. Rama citon Aristotelin, nuk është e lehtë të inatosesh sa duhet. Fitoria e saj për Gjermaninë është një humbje për Europën, pra janë këto dhe zgjedhjet e fundit në kryesimin e Bashkimit Evropian, gratitja spektakolare e rinasit kërkime në Kosovë për Klement Çalën. Opozita të ënën, protest Basha, të bashkuar çmontojmë diktaturën. Protesta, gjykata liron kryetarin e Partisë Demokratike të Librazhdit dhe të Prenjasit. Pas deklaratës së KQZ-s, reagon me njëherë Partia Demokratike, mashtroi, shtuan 200.000 vota. Meta i bën 10 pyetje publike ambasadorit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka. Dhe ikën Juncker, Ursula von der Leyen, presidente e Komisionit Evropian. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni edhe në brëndësi natyrisht të Mapos në këtë mëngjes, lidhur me politikën dhe jo vetëm, mund të klikoni dhe t'informojni. Shkojmë tani në një tjetër media për të parë se cilët janë disa prej tyre kryesor. Shqiptarja.com ka radhën, shohim në fillim atje, shkaktoi aksidentin me 3 viktima në Devol, ja sa alkool kishte pirë autori. Kjo është çfarë kanë fillim tek Shqiptarja.com, pra lidhur me një aksident në Devol. Meta, Rama Forma zgjodhi prokurorin e përgjithshëm me 69 vota, një Guinness i ri shqiptar, si shprehur presidenti. Hap dyert ambasada shqiptare në Australi. Cakaj, lajm fantastik për Shqipërinë është se çfarë pra lexojmë tek Shqiptarja.com. Brukseli nuk pranon kërkesën e Holandës për rikthimin e vizave për Shqipërinë. Shohim pra se si ajo tentativë holandeze, edhe pse parashikohej kështu, rezultoi në një vrim në ujë dhe përkeqësim në një farë mënyrë të marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Holandës, paktën në spektrin e opinionit publik.
Presidenti edhe mund të mos arrestohet. Meta i përgjigjet deputetes Felaj. Kjo është një min me sahat dhe kaq mjafton nga shqiptare.com sot në mëngjes, të tërë titujt pra të tjerë politik, juftojmë të ndihni direkt tek kjo faqe. Mirë, eci mëtej, vazhdojmë me të tjera media dhe në këtë rast jemi me Java News, titut kryesor të saj. Zgjerimi i Bashkimit Evropian, Reuters, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, 2 viktimat e Macron. Rudin Hajdari beson se do të ketë përplasje, Bashës i ka dalë situata nga kontrolli. Goditet grupi kriminal i drogës, 5 arrestuar në Shkodër. Meta dhe mund të mos arrestohet presidenca. Min me sahat për fitorjen, me sa duket janë komentet që vinë nga zëdhënësi presidentit Edi Blushi. Eci mëtej, opozita rikthehet rrugës protest në 8 korik pas komisionit hetimor për Metën. Kryebashkiakët e djathtë, zyrat i lirojmë kur të ketë zgjedhje dhe jo votime. Sekuestrojnë 300 kg kanabis në Shkodër, arrestojnë 5 persona. Meta kushzon vetinkun, kërkon shtyrjen e reformës në drejtësi me 3 vjet. Sokol Balla i nis një tjetër mesazh Ilir Metës në pritje të përgjigjes, pra me sa duket ka reaguar gazetari me akuzat që i ka bërë presidenti në daljen e tij në media. Policia publikon fotot, na ndihmoni të gjejmë grapicit e rina, si dhe fundit që lexojmë tek Java News. Në raportin e KLG-s shihen provat se si Meta zhyti në kaos gjykatat e vendit, pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni në këtë mëngjes duke klikuar në faqen online të Java News. Eci mëtej. Ka shumë për të thënë, po do të shkojmë një tjetër media tani, është Monitor zënë zotrin me titull ekonomik. Në këtë rast do të lexojmë. FMN paralajmëron sërish për rreziqet e PPP-dhe mund të dëmtojnë shpejt bilancin publik të Shqipërisë. Ky është titulli i parë, i dyti. Plani i investimeve OSHE pezullon 69 projekte për shkak të vështirësive financiare. Pra është mungesa e rreshjeve që shkakton këtë kaskad, po e quajmë të problemeve. Pushime vetëm për të pasurit. 81% e shqiptarëve nuk përballojnë dot as edhe një javë në plazhet e vendit. Pra shikojmë ky lajm jo fort i këndshëm. Seiko lajmëron për gjysmimin e rritjes ekonomike edhe në tremujorin e dytë, pra ka qenë dalja e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë dhe e fundit që lexojmë tek Monitor ka të bëjmë me marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë, jaka të zgjidhen problemet me barrierat e bizneseve Shqipëri-Kosovë deri më 30 korrik. Është kërkesa pra që vjen nga dhomat e tregtisë dhe bashkimet e biznesit. Kaq edhe për Monitorin për ditën e sotme, tani do të shkojmë në Kosovë me koha.net. Po, jemi te koha.net dhe titut kryesor të saj, Limaj Euleksi mision i dështuar, pra është lajmi që vjen prandej, ndërkohë tregtia mes Kosovës dhe Shqipërisë në nivel shumë të ulët. Pacolli kërkon shkarkimin e zëvendës ministrit që mbante këmbët në dritare të veturës zyrtare. 2 ditë katastrofë humanitare kundër taksës. Mund të lexoni gjithashtu kujtime për Algjerin, muzgu i generalëve dhe serbët e Veriut i gëzohen rihapi së dyqaneve, thonë se blejnë vetëm prodhime serbe. Edhe në Itali u mbajt seancë gjyqësore për vizat presidenciale të familjes Rugova. Këto dhe të tjera mund t'i gjeni në koha.net në këtë mëngjes për të kuptuar më shumë se çfarë ndodh në Kosovë, ndërkohë që ne shkojmë nga Kosova në Amerikë tani me CNN. Okej. CNN.com në mëngjes ka në fillim fare titullin që vjen nga ndryshimet klimatike, zënë zotrin, tepër nxehtë për njerëzit është titulli, pra India shikon një val të nxehti rekord me 48 gradë Celsius, duke e kthyer një pjesë të mirë të vendit në praktikisht të pabanueshme nga raca njerëzore. Siç thonë edhe shkencëtarët, planeti do jetë okay, njerëzit do të vdesin kur flitet për ndryshimet klimatike dhe me sa duket të zonat indis që tani po ndihen si të pajetueshme nga banorët atje për shkak të nxehtësisë tepër të lartë. Dhe kjo merr edhe qendrën e faqes së CNN-it sot në mëngjes. Amerikanët po blejnë më pak nga Kina dhe po shikojnë për të tjera vende në Azi, është një tjetër titull në Top Stories, në qendër të faqes lartë. Edhe ky pra në lidhje me marrëdhëniet ekonomike dhe tregjet botërore, ndërkohë që shikojmë se ka nga ata që flitet nga ata që marrin drogë në avion, është një shkrim interesant në krahun e majtë të faqes, pra plain pill poppers, siç e quhen atje, që kthehen në zombi pastaj për shkak të efektit. Kjo është çfarë mund t'i ofrojmë atje, ndërkohë që mund të shikosh, nëse mundemi atje tek avionët e vjetër, kjo është një varrez, siç quhet, e avionëve të vjetër, e fotografuar gjatë natës,
ku në dritën e hënës për fotografi që bëhen me shkrepje të gjata, për të marrë më shumë dritë pra, kanë krijuar shumë foto interesante të Boeingve të vjetër, edhe kjo është tani një ide midis artit dhe vjeturinave, pra për t'i paraqitur ato në foto sa më mbreslënse. Siç mund të shikosh. Këto janë disa prej gjërave që ofrohen tek cnn.com sot në mëngjes. Ne ju ftojmë që ju të bëni vetë sipas interesit tuaj edhe klikimet e çdo dite. Kaq ishte nga mediat online. Mirë, shumë mirë. Tani do të ju ofrojmë të tjera imazhe vërtet mjaft interesante që flasin vetë, vinë nga vende të ndryshme të botës dhe më pas do të flasim për kulturën. Sot është ditë e njëjtë, do të kemi kolegen tonë Luela Myftari, e cila do të na japë një informacion të zgjeruar për çfarë ka patur interesante gjatë kësaj jave, por dhe çfarë presim në fundjavë. Këtu në Dita Jonë, mos u largoni. Këta ishin disa prej imazheve që kishim për ju në ditën e sotme, zënë zotrin si çdo tente. Këtu me ne është Luela Myftari, është gazetare e kulturës këtu në 2 CNN, i një në majtë të gishtave të gjitha eventet kulturore edhe artistët të mire të këqinj, por le të flasim pak për një artist të mrekullueshëm sot, 60 vjet kineast. Është Piro Milkani, në fakt është vlerësuar vetëm pak kohë më parë në Çeki, jo vetëm si ambasador, sepse ka shërbyer aty në kohën e luftës, por edhe si një student i shkëlqyer që ka, po themi, ka ngritur lart emrin e shkollës ku ai ka... Në kohën e luftës? Në kohën e luftës Kosovës. Në kohën e luftës Kosovës, po. Në kohën e luftës Kosovës. Po themi edhe për kontributin e tij që nga momentet kur ai ka studiuar atje. Si student, cilën e ka edhe përjetësuar, po themi, me trishtimin e zonjës Schneider. Që është një nga produksionet edhe që u vlerësua në Çeki. Megjithatë përtej kësaj e kemi vlerësuar dhe ne, menjëherë pas çmimit në Çeki dhe menjëherë pas një vizite, po themi, që vetë Piro Milkani, domethënë kishte në Kinë, edhe për gjithë mirënjohësit e artit të tij në Kinë, sepse duhet të thënë realisht filmi shqiptar ende shihet edhe pëlqehet në Republikën e Kinës. Mos filmat e vjetër të dhe vetë artisti ka pasur një vizitë në Kinë. Domethënë pas Çekis ka shkuar në Kinë, më pas ka mbritur në Tiranë, kështu që duhet ta vlerësonim edhe ne. Titulli jonë është ambasadori i filmit shqiptar. E kemi vlerësuar për të gjitha veprat që ai ka lënë, që do të lërë, sepse tregon në një intervistë që nuk do të rresht së punuari, ende është në një përkthim për një vepër çeke, kështu që ka shumë gjëra për të në gjithë të takim të madh dhe në gjithë të vlerësim të këtij ikone të kinemas shqiptare. Ndjekim atëherë kronikën që ti ke përgatitur dhe të kuptojmë diçka më shumë dhe pastaj vazhdojmë me komentojmë bashkë.
gjë më të rëndësishme në këtë botë se sa vlerësimi moral, materiali është zero para këtij. Sigurisht që nuk mund të fsheh emocionet, aq më tepër që me moshë emocionet shtohen më shumë, por erdhën, si me thënë, si papritur, surprizat jashtëzakonshme kur unë mendonja se e kisha mbyllur karrierën time artistike, po vetëm Miloš Formani, idhullin, e ka fituar këtë çmim, sepse ka punuar për vite në Hollywood dhe i ka bërë emër të mirë Çekis, dhe Agnieszka Holland, regjizore polake që ka studiuar në fakultetin e filmit, si Miloš Formani dhe unë, dhe ka fituar çmime Oscar, po propagandon kulturën çeke. Dhe njëkohësisht për kontributin që kam dhënë në kinematografi me koproduksionin e parë, me filmin Trishtimi i zonjës Schneider, dhe me përkthimin e disa librave në gjuhën shqipe. Kjo gjë më obligon dhe unë po ja u them si sekret që tashti jam duke punuar për të përkthyer nga Çekishtja një libër të bukur që besoj në nëndor do dalim panairin e librit dhe titullohet Në Moravi nuk lulëzojnë ullinjt. Interesant, shumë interesant. Dhe vërtet është një brez artistësh ky që sidomos kinastësh, sepse duhet thënë është një brez i cili ka studiuar dhe jashtë shtetit. Kemi dhe rastin jashtë kufijve të Shqipërisë, rastin e Anagnostit, Viktor Gjikës dikur që ka studiuar në Rusi. Pra janë një brez i cili është formuar vërtet shumë dhe ka lënë akoma. Po, patjetër, po. Shikojnë filmat të tyre. Pra sa di unë, këta janë, si thua, ata që e sonë filmin në Shqipëri. Këtu nuk ishte një shkollë filmi dhe ata prunë dhe formuan atë që bëhet tradita shqiptare. Brenda një viti duhet thënë që dikur realizoheshin gati 13 filma, çka neve sot në një liri të plot mendimi, po themi nuk mund ta bëjmë, nuk mund ta bëjmë financiarisht, nuk mund ta bëjmë edhe për shkak të aktorëve, ndriçimit, për shkak të shumë elementve, të cilët në fakt nuk i përshtaten më kohës. Ne kemi ngelur në një shkollë, si shkolla e vjetër ruse, si shkolla e vjetër, dhe ajo që shihet edhe që mendoj unë se është më moderne, shihet tek këta njerëzit e kinemas që e duan vërtet, si Pino Milkani, dhe që sillin gjithë modernizimin, duke ju përshtatur kohës. Me thënë është më thjesht i përshtaten këta kohës, se sa këta që kanë studiuar sot në Shqipëri. E vërtet, po më tregoj që gjatë pra takimit që patën për t'i dhënë çmimin zotit Milkani, pati dhe shfaqje të një filmi cilin ai kishte harruar, çfarë ishte kjo? Po, në fakt ishte një dokumentar, një ndërkurse cilin e kishin sjell nga shkolla e tij në Çeki, e kishte sjell vetë ambasadori çek, për t'i bërë një surprizë edhe artistit. Po themi ishte një dokumentar ndërkurse realizuar 60 vite më parë, punë studentore, bashkë me, po të themi, punimin e diplomës që quhej Armiku. U shfaqen të dyja, por më interesante edhe për artistin ishte ky dokumentar ndërkursi që është bërë në vitin e tretë, pak para diplomimit duhet të. Vetë artisti nuk e mbante mend vetëm një fabul, por nuk e mbante mend se si ishte realizuar. Ajo që mua më preku ishte fakti se sa kritiku tregua artisti në momentin kur e pa këtë dokumentar, mund ta kisha bërë dhe më mirë. Domethënë ai një student pa diskutim. Ishte një histori e këndshme, një histori midis ëndrrës dhe realitetit, diçka fiction ku një personazh mendon se po ndiqet nga policia, ka një lloj aksioni në cilin Piro Milkani nuk është se e kemi parë shpesh, por që gjithsesi ishte shumë interesante ta zbulojë. Është i lidhur shumë ai, sidomos edhe me Çekin, në fakt ka studiuar atje, është shprehur që është adeu i tij i dytë, sepse ka studiuar, ka kaluar periudhë më të mirë të rinjësisë. Fakti që po i dedikon një pjesë të mirë edhe letërsisë çeke tashmë duke e përkthyer, besoj që e formson edhe më shumë këtë lidhje që ai ka me Çekin. Po shkëlqyshëm edhe komplimenta për gjithë energjitë, në 80-at punosh me ritmin e tij, pra siç po thoshte, në Moravi nuk lulëzojnë ullin, do të jetë libri i radhës që ai do ta nxjerrë këtë vit pra nga përkthimi, shumë mirë. Shumë mirë, vërtet gjë e bukur që shikojnë që të paktën ky brez kinastësh i duhet akoma kinemas shqiptare, sepse po e shikojmë siç thotë ti që nuk është se kemi prurje kaq shumë të mëdha dhe kaq shumë breslënse në kinema, ende kujtojmë filmat e këtyre regjizorëve, thash Viktor Gjikës, Dimitër Anagnostit, pse jo Piro Milkani dhe shumë të tjerë që tani nuk më vinë në mend, por që publiku vërtet i adhuron këto filma, është e çuditshme, filmat e asaj kohe, me sa dashuri shikojnë, sidomos ato që kanë
tematika sociale, që e te kalojnë luftën, apo e te kalojnë... Ka dhe filma të mirë, në disa mbeten si... skematikve, po ka dhe filma vërtet shumë të mirë, kështu që e përgëzojmë regjisorin. Po përveç filmave, zonja Zotrin, ka edhe teatr në kryeqytet, janë dy shfaqje për cilat flasim nga pak sot. Bëhemi gati, sepse bëhemi gati për të sjellë të shfaqje, është para Zogu i Zi në teatrin eksperimental, po themi të dyja veprat që pritet jenë premier e kësaj jave që vjen, por edhe e fundjavës tjetër, janë Zogu i Zi, ku është Laura Nezha bashkë me aktorin tjetër është Alfred Trebicka, është një histori jashtëzakonisht e bukur. Është kjo unë nuk t'ja për të shfaqjen. Është gati, jo, nuk është komedi, është një dramë shumë interesante, rrëfen historinë e dashurisë një vajze 12 vjeçare me një po themi mashkull 41 vjeçar. Është një farë mënyre, është një histori lolite, një histori që jo është të gjithë, po që realisht unë do doja ta cilësoja si një teatr ku ndërturen shumë element. Skenografia, që është shumë e mirë me sa kam vërë re unë, koreografia, që po ashtu deri më tani neve Kiçolondo. Kiçolondo do tjetë regjizore. Është shqiptare apo vepër e huaj? Jo, është vepër e huaj, është vepër e huaj, vepër amerikane, dhe është përkthyer këtu, por do tjetë Kiçolondo ai që do me thënë ka nisur të menaxhoj gjithë stafin. Të dy aktorët janë shumë të mirë, por ajo që ka unë kam mundur të vërre është një koreografi e jashtëzakonshme që Laura Nezha e zbulon vetë në spotin, po themi, të teatrit. Fakti që është kaq interesante si histori, një histori gati shumë klasike në Nabokovit, na bën që të besojmë që do jetë ka elemente pra, ka elemente, sepse kjo vajzë rikthehet në një farë mënyre për të marrë hak ndaj një historie të ndodhur më herët. Por ajo bën dashuri me atë që gjykata dhe shoqëria e ka quajtur abuzuesin e saj. Kështu që në një farë mënyrë është një histori dashurie shumë interesante që duhet ndjekur. Shumë intriguese. Është në datën 10. Në datën 10 korrik. Nis nga data 10 korrik në teatrin eksperimental. Edhe gjatë emisionit flasim, ftojmë edhe protagonistët pse do të ishte. Po pse jo, kjo duket më mjaft interes, po s'është vetëm një shfaqje që do të ngjitet në skenat e kryeqytetit, ndërkohë ne dim që gati po bëhet një tjetër, një klasik, Jul Cezari. Jul Cezari është në tavolinë ende, është në tavolinat e provave. Në fakt në Pres Lula kemi patur Omir Zallën, kujtohet edhe Ervin Beler. Dhe na thanë që jemi duke menduar për këtë shfaqje, me sa duket janë në fazën e provave. Kanë nisur, po themi mjaftueshëm edhe diskutimet për skenografin, neve ende si gazetar, po edhe publiku nuk ka mundur të zbuloj shumë gjëra nga kjo vepër, duhet thënë që vjen rikthehen fanolin, shqiprimin e fanolit, edhe po themi një gjuhë pak më klasike të teatrit. Kështu që do jetë një gjuhë... Shakespeare e ka, edhe në original. Kështu që besoj se do të ruhet ajo, do me thënë ajo klasike, ajo skenografi, po themi, me element jo shumë modern, pra jo duke modernizuar, duke nisur që nga gjuha që është ajo e fanolit. Sepse gjuha në Shakespeare edhe në anglisht ruan sot akoma trajtat, e kur vjen në skenë këto vepra ruan trajtat e 1600-ës, madje edhe këto po themi filmat modern si Romeo dhe Julieta të viteve 90 kishin atë ndërthurje midis klasikes në kostume dhe gjërat për të cilë diçka shakespeariane. Kjo nuk është zakon në teatrin eksperimental, se është eksperimental, por duhet thënë që është vetë zgjedhja e një regjizori shumë të mirë serb, i cili ka zgjedhur të shkojë drejt klasikës. Kështu që mendoj që edhe kjo do të jetë një vepër e mirë, po do duhet të presim deri më datën 13 për të shkuar në teatrin. Që e bën këtë. Ajo që vura re unë tek Jul Cezari, po shka posterin dhe në poster ti mund të shikosh që duken hijet siluetat e një burri me kostum, me kravat, pra dallon ato kështu, dhe natyrisht kjo s'është një gjë që vishej në kohën e Shakespeare, kështu që po mendoj që edhe mund të ketë element në kohë, se është e ti brut, ne dim se si përfundon Cezari si një vrasje politike, duke do të shkonte shumë aktuale, po ta mendosh kaq aktuale vetëm që duhet zbuluar kjo, është në teatrin eksperimental, një skenë eksperimentale, duhet thënë që do shohim diçka midis klasikës edhe modernes, po kjo duhet zbuluar me datë 13. Këto janë të vetmet aktivitete që priten, apo kemi diçka tjetër në fundjavë më tepër? Në fakt, për ata që duan të vizitojnë ekspozitat, për dashamirësit e artit vizual, kemi një ekspozit në, po themi, në Galerin Fab të Universitetit të Arteve, nga ajo, po themi, galeria
e cila ishte shndërruar në një sfilat mode, po themi, apo një atelje mode javën e shkuar. Këtë vit kemi pikturat, kemi video instalacionet edhe kemi materiale shumë të mira nga studentët e artit grafik. Ndërsa për, po themi, gjithë ata që nuk kanë mundur të vizitojnë Kolindromenon, është ende në galerinë kombëtare të arteve. Do të ishte shumë mirë që të shihnim bashkë disa vepra që janë të shpërndara sot në të gjithë Shqipërinë. Është një mundësi shumë e mirë. Edhe janë mbledhur gjitha në atë ekspozicion, kështu që është një shans. Një vend, po. Okej, në rregull, pra me sa duket kemi se për çfarë të kënaqem sy dhe veshët në kryeqytet. Duke qenë se ka qenë një javë ngarkuar politikisht me zgjedhjet, fundjava patjetër. Do të thënë që kemi aktivitete. Se zakonisht politika po themi i fshet gjitha këto. Me qëra fjala tek politika ti si e kalove në Fier ku ndoqe votimet atje? Mirë, jetë artistike ishte e varfër, se u interesova dhe për këtë. Ndërkohë që ishte e varfër, po. Ishte e varfër jetë artistike, megjithatë duhet thënë që Fieri ndryshe nga Tirana është një qytet më i varfër, duhet thënë kjo për të gjitha qytetet e Shqipërisë, por dukshëm ishte më i varfër. Dukshëm ishte më i varfër, ajo që mua do më pëlqente dhe do ta kisha si këshill për kryebashkiakun, po themi që ishte aktuale dhe që fitoi mandatin sërish, ishte fakti që të luftojmë për një qytet më të pastër. Më të pastër. Më të pastër sepse aty ishte shumë pis. Ka probleme me lumin gjallësat. Kjo ishte gjëja që mua më shqetësoi më shumë realisht. Për mua ishte e pakonceptueshme që njerëzit që votonin në një shkollë për 3 ditë gati, si në ditën e shpërndarjes së materialeve zgjedhore, si në ditën e votimit, po ashtu dhe në ditën e numërimit të votave, në 3 ditë mundën të shihni në hyrje të shkollës vetëm plera. Kështu që për mua mbeturinat aty, fakti që nuk hiqeshin për 3 ditë, nuk kuptonte që i tillë ishte qyteti. Dhe sa më shumë pyesja, aq më shumë shtohej kjo mendësi që pata për qytetin dhe kjo shije që më la Fieri. Do doja që të ishte më i pastër nëse shkoj sërish në 13 tetor. Ta shikoj, nuk i dihet asnjëherë. Mirë, vërtet faleminderit Luela që pavarësisht impenjimeve të tua për gjatë 30 qershorit, si shumë gazetarë të tjerë këtu, e respektuat takimin që kishit me Dita Jonë. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, bukur. Okej. Eci më tej. Ja ku e kemi dhe raportin e kulturës për këtë javë për juve zonja Zotrin. Tani do të lidhemi sërish me redaksionin e lajmeve ku na pret kolegu Erion Dushi. Para se shkojmë atje, duam që të shikojmë për një moment se çfarë ndodh edhe në faqen tonë Facebook online. Kemi hedhur një pyetje për ju, e cila ka të bëjë me cila është e kemi quajtur pasuria më e madhe natyrore e Shqipërisë. Mund na shkruani atje se çfarë mendoni ju. Shumë njerëz kanë shkruar ujrat, disa kanë shkruar plazhet. Ujrat për shkak se këto prodhojnë energji sido që këtë vit na kanë dhënë në gjysmë. Pasuria deri diku, po guvernatori. Po ka qenë edhe arsyeja që edhe për uljen folëm dje pikërisht për uljen për ngritjen ekonomike që ishte vetëm 2.2% dhe të paktën ministrja e financave pikërisht e arsyetonte këtë si faktin që energjia nuk ka funksionuar. Por mirë. Eci më tej tani. Eci më tej, ju kujtojmë gjithashtu që do të kemi mbas pak dhe zëvendësën kryeministrin Erion Braçe pra këtu në studion ton për të folur mbi më të fundit nga politika, por marrim të tjera informacione të dyta të kësaj dite, lidhemi me studion e lajmeve me Erion Dushin atje. Erion, përshëndetje edhe një herë dhe linja për ty. Faleminderit. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka i kërkon klasës politike që të tregojë përgjegjshmëri dhe të ulet urgjentisht në dialog, por fjalët e tij sollën reagimin e presidentit Meta që thirrjen e Sorekës e përshëndeti me nxehtësi, siç u shpreh ai, kreu i shtetit kishte një seri pyetjesh për ambasadorin, përfshirë këtu edhe sinqeritetin e tij. Ishit ju realisht për nxitjen e dialogut mes palëve më parë, zoti ambasador? A morët ju ndonjë nismë konkrete për vendosjen e këtij dialogu mes palëve? A i kërkuat ju mbështetjen presidentit për dialog, me qëllim që t'ja kursenim shfaqjen e shëmtuar të 30 qershorit Shqipërisë dhe së ardhmës së saj evropiane. A e dini ju që presidenti mori një nismë për anullimin e zgjedhjeve, me qëllim vendosjen e dialogut mes palëve? Përse nuk e mbështetët ju presidentin në këtë iniciativë publikisht? A e dini ju që presidenti i Republikës ka dekretuar datën 13 tetor 2019 për zhvillimin e zgjedhjeve lokale gjithëpërfshirëse? Çfarë qëndrimi keni ju? Socialistët nuk i ndahen Ilir Metës. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve ata vendosën të kalojnë seancës së të hënës për debate, miratim, ngritjen e komisionit hetimor për shkelje të rënd të kushtetutës nga ana e presidentit me dekretimin e 30 qershorit, por nuk mendojnë kështu opozitarët e rinj.
Kryetarja e grupit demokrat Rudina Hajdari tha se nuk ndan të njëjtin mendim me mazhorancën, përsa kohë që cili do të jetë vendimi final në parlament do të mbetet peng i gjykatës kushtetuese. Dështon për të dytën herë radhazi nisja e gjyqit për ish-ministrin e Brendshëm Samir Tahiri në gjykatën për krime të rënda. Shkaku bë mosnjoftimi i Gjergji Kohilës, njërit prej të pandehurve në proces. Ish-ministri shpreu keqardhje për shtyrjen ndërsa krahasoi ritmin e procesit të tij me përparimin e vendit. Seanca e radhës u caktua më 17 korrik, ku në rast se zhvillohet normalisht, treshja gjykuese do të shprehet edhe në lidhje me kërkesën për gjykim të shkurtuar të bërë në seancën paraprake nga ana e ish-ministrit. Nëse mezi e keni pritur verën dhe plazhin, bëni kujdes nga vapa dhe ekspozimi në diell. Çrregullimet shëndetësore nga temperaturat e larta shkaktojnë edhe humbje jete. Në ditët më të nxehta të verës, ku temperaturat maksimale kanë arritur 38 gradë në hije dhe 44 gradë në diell, mjekët këshillojnë shmangjen e daljenve në vap. Kjo vlen për të gjitha moshat, por në mënyrë të veçantë për fëmijët dhe të sëmurët kronik. Çdo ditë në urgjencën e spitalit kërkojnë ndihmën rreth 100 persona me çrregullime të shkaktuara nga temperaturat e larta. Lulzim Basha zhvilloi një tjetër takim me kryebashkiakët e djathtë ditën e djeshme në lidhje me dorëzimin e pozicionit për të zgjedhurit e 30 qershorit. Pas mbledhjes, kryebashkiakët Xhelal Mziu i Kamzës dhe Agron Kaplana i Mallakastrës thanë se vendin nuk e lëshojnë derisa të zgjidhen bashkiakët e rinj nga zgjedhjet të njohura nga të gjitha palët. Asnjë lloj shansi nuk ka për të lënë zgjedhjet një farsa elektorale edhe në shkelet ligjit. Po s'ka lidhje Lulzim Basha, na interpretojmë ligjin dhe kemi lexuar votat popullore. Ne do ta lirojmë zyrën kur të vijë pasardhësion i zgjedhur sipas ligjit dhe i konfirmuar nga të gjitha institucionet, pra ku të ketë votim, ku të ketë zgjedhje jo votime. To janë votime që nuk njihen, to janë votime nul, to janë votime të jashtëligjshme, to janë votime pa një dekret presidenti. Ishte gjithçka që kishim përgatitur. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Shumë faleminderit Erion, ja ku e morëm edhe blogun e dytë informativ, zonja e zotrin këtu në Dita Jonë me kolegun Erion Dushi. Doa të kujtoj se mbas pak. Sot në emision kemi disa gjëra, dy të ftuarit e radhës do të jenë zvendos kryeministri Erion Braçi, me cilin do të flasim pak për temat e politikës, por gjithashtu do të kemi të ftuar sot nga delegacioni i Bashkimit Evropian për të folur pak për ato investime, këto programe të cilat tani duhet të jenë shpesh, po jo gjithmonë natyrisht edhe ndërkufitare për të kultivuar jo vetëm po themi agrobiznesin apo turizmin apo të tilla të fushës ekonomike, por edhe marrëdhëniet midis vendeve e për të krijuar ura bashkëpunimi dhe miqësie, siç ndodh në rastin e Maqedonisë Veriut dhe Shqipërisë, ku në Shkup në datën 10 do të mbahet një ngjarje e madhe pra që promovon këto programe bashkëpunimi ekonomik midis të dy anëve të kufirit në vendet tona. Kemi një të ftuar për të folur për këtë temë pak më vonë dhe shumë interesante sepse ka edhe mundësi se si fermer shqiptar, njerëz që investojnë në turizmin shqiptar mund të përfitojnë nga këto fonde të Bashkimit Evropian dhe t'i kthejnë ato pastaj në produkt dhe progres për gjithë vendet. Sigurisht pra janë tema interesante këto, natyrisht do të kemi dhe siç tham pak më parë dhe zëvendës kryeministrin Erion Braçi për të trajtuar temat e politikës dhe gjithçka tjetër pra këtu në Dita Jonë, si shikoni kemi shumë për t'ju treguar, por vazhdojmë informacionet. Mësuam pak më parë se si do të jetë moti në Shqipëri, por si do të jetë në Europë dhe në Ballkan. Si do të jetë, unë s'ka them, unë nuk kam ide fare. Zero. Kemi Tanjën që na informon. Tanja, atëherë, duket ende e kuqe, megjithatë po shikojmë që temperaturat sikur shumë gradualisht, do të thuaj si një rënjë aq graduale sa që na duket e pandijshme nga dita në ditë. Megjithatë, ka një ndryshim shumë të madh të tablos termike në zonat veriore dhe në pjesën më të madhe të qendrës së kontinentit, kemi hyrjet e masave ajrore më të freskëta të veriut, ka një rënje të ndjeshme të temperaturave në verilindje, duke përfshirë edhe Polonin, ku kemi këto ditë edhe kolegen ton Merita Haklaj. Ndërkohë, pjesa tjetër e kontinentit, pra që nga zona e Alpëve, duke përfshirë dhe zona e Alpëve dhe poshtë drejt të jugut, temperaturat vijnë të jenë të larta, priten që temperaturat maksimale të jenë nga 35 deri në 37 gradë Celsius, 38-39 gradë Celsius priten në zonat juglindore të Europës dhe pikërisht në Ballkan priten. Ajo çfarë vlen të theksohet për gadishullin e Ballkanit është se temperaturat nuk janë më të larta në brigjet perëndimore aty ku do duhet të ishin për shkak të efektit të nxehtit afrikan, por janë më në brendësi të të gadishullit. Kemi temperatura shumë të larta në Serbi, në Kosovë,
Maqedonia, Bullgaria dhe Rumania kanë temperatura shumë të larta, aty ku pritet e 39 apo të kalojë 39 gradë në këto, domethënë sot, nesër, por edhe pas nesër. Pjesa tjetër e Europës vjen me temperatura të larta, nuk janë asgjë krahasuar me vlerat 40 deri në 45 apo 46 gradë Celsius që ne kemi përjetuar europianët, nësa kanë përjetuar javën e shkuar. Por mbetën të larta të paktën edhe 10 ditëshin e parë të muajit korrik. Nuk pritet në pjesën më të madhe të Europës temperatura 40 gradë. Përsa i përket tablos së vranësirave dhe reshjeve, kemi një tablo të pastër, do thosha për kontinentin evropian, janë të fokusuara vranësirat dhe reshjet nga zona e Pirenejve në Andorra dhe kemi disa vranësira zinxhir, do thosha në zonën në vargmalet nga Andorra duke përfshirë deri në Alpet austriake, ku do të ketë edhe mundësi për stuhi të vogla me erë të fuqishme, me reshje intensive, shiu, por edhe breshër, dhe më pas kemi zonat veriore të Europës, ku ka patur dhe ndryshim të ndryshim të tablos termike, ku ka edhe reshje, thuajse në pjesën më të madhe të ditës së sot, në pjesa tjetër e Europës, parashikohet që të jetë kryesisht e kthjellët dhe me reshje vetëm në zonat të izoluara, këto janë reshje për shkak të avullimit menjëhershëm prej temperaturave të larta. Ky është informacioni për kontinentin, por edhe për rajonin e Ballkanit në përgjithësi. Shqipëria sot e kthjellët, e nxehtë. Do të pyesë edhe për lagështirën në ajër. Është se kjo është një nga gjërat që më bezdis mua, për shembull, disa prej vendeve që unë i pëlqej për të shkuar për plazh, flasim Turqia, jugu, janë shumë zagushiesh. Lagështia në ajër. Lagështira është një parametër shumë i rëndësishëm në parametrat atmosferik dhe në fakt lagështira është parametri më i bezdisshëm. Përse, sepse gjatë verës nëse kemi lagështirë të ndjeshme në ajër, temperatura ndjehet shumë më e lartë nga ç'është, siç është përgjithsisht rasti i qytetit të Tiranës, ku lagështira, domthonë përgjithsisht lagështira është e lartë në Tiranë dhe temperatura nga 36, 37 që ne themi dhe njerëzit që na dëgjojnë thonë që jo, këto po ja fusin kot sepse duket si 42 apo 43, prezenca e lagështirës bën që temperatura të ndihet 7 deri në 10 gradë më e lartë. Kjo është gjatë stinës së nxehtë, ndërsa krejt të kundërt bën në dimër. Në dimër, domethënë që Tirana duket më i ftohtë e hidhur, prezenca e lagështirës bën që temperatura të ndihet 7 deri në 10 gradë më e ulët. Pra prezenca e lagështirës në ajër është prej vërtetë e bezdisshme. Shumë faleminderit Tanja Foja për të gjithë informacionin dhe shpjegimet. Janë disa kuriozitete që vërtet kur i dëgjon shpjegimet pastaj thua, pas ka qenë kështu. Okej. Shikojmë pak trafikun tani në kryeqytet zonën Zotrin, si paraqitet për të gjithë ju që jeni duke dalë shkuar në punët tuaja, do të shikojmë Tiranën, siç na e paraqet Google. Në të gjelbër do të hasni ato rrugë ku kalohet shpejt, do të shikoni se janë shumë, por në Portokallit, kuq edhe në Vishnje, dallojmë trafikun e ngjeshur dhe lëvizjen e ngadalë të mjeteve në zonat të tjera. Shikojmë se Teodor Keko, unaza e re paraqitet jo keq në daljen nga Tirana edhe në hyrjen e saj. Të dyja segmentet janë okej për këtë moment të ditës. Gjithashtu rruga Dritan Hoxha ka disa vonesa në dalje, sidomos të Tiranës, dhe keni pak më të ngadalt, pra nëse jeni drejtuar nga Zogu i Zi drejt rrethrodhimit të Shqiponjës, por jo aq keq saç ditë të tjera. Don Bosco jo keq në krahasim me të zakonshme. Shohim gjithashtu kryqëzimin e 21 dhjetorit dhe Vasil Shantos. Kanë edhe ato ngarkesën e tyre, por janë në portokalli, jo në të kuqe, që do të thotë se vonesat janë të semaforit, por që praktikisht qarkullohet jo keq. Siri Kondra ka ngadalësinë në daljen e saj në Unaz, Unaza e sipërme gjithashtu, pra në zonën veriore të qytetit është e ngarkuar, në zonën e stacionit treni dhe pastaj drejt tregut industrial është me ngarkesë në këto momente. Tregu industrial nga ana e vet pak më mirë se sa ditë të tjera, edhe qendra spitalore universitare Nën Tereza. Aty ku ka trafik është kryqëzimi i rrugës Hoxha Tasim me rrugën Bardhyl në Unazën Lindore, gjithashtu tek Bryli do të hasni trafik nëse po mundoni të ngjiteni lart pra në Unaz, dhe tek ura e tabakëve zonën Zotrin nëse jeni në Unaz do të prisni në semaforin e rrugës Elbasanit. Nga ana tjetër, rruga Elbasanit pak më e ngjeshur se më parë tani, ka një farë pritjeje, do të thoja që nga zona e
Lodrave, ku kanë qenë aty deri tek semafori pra ku kryqëzohet me Unazën. E shikojmë që është e shënjuar në vishnje, që do të thotë se ka ngadalësim të mjeteve. Ndërkohë presim zëvendës kryeministrin, i cili është gati thjesht për të vendosur mikrofonin pak minuta dhe do të jemi këtu në studio për të komentuar më të fundit që vjen nga politika. Janë përzier pak situatat politike, ke vënë re? Menduam si thoshim ne, 30 qershori, të kaloj 30 qershori, ja hodhëm do të i vakët koriku, si do ja bëjmë, për çfarë do të flasim? Jo, nuk na lë politika asnjëherë. Kemi protestë datën 8 korrik të hënën. Pastaj presidenti në anën tjetër që dhe ai na surprizon thuajse për ditë tani po nxjerr diçka. Pam edhe reagimet që pati edhe ndaj Sorekës apo jo. Ishin shumë pyetje që i drejtonte shumë për cilave ishin retorike gjithashtu duhet thënë se nuk është se po prisin një përgjigje më tepër po thoshin diçka të paktën sipas presidentit Meta, por ka shumë ngjarje pra zotrin, cilat e bëjnë interesante. Erion Braçi gjithmonë interesant për të folur me të, i thot ashtu siç e mendon. Prandaj do ta kemi në studio në 2 minuta. Ndjekim të foto dhe kthehemi me të. Okej, rikthehemi edhe një në studio zonë zotrin, siç ju premtuam për të folur tani me zëvendës kryeministrin Erion Braçi, i cili na ka ardhur këtu për folur pak për çfarë vjen mbas 30 qershorit. Ishte si një pikë grumbullimi e gjithë vitit në retorikën politike dhe tani jemi pas saj. Jeta vazhdon, me sa duket. Erion Braçi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zëvendës kryeministër. Atëherë sipas KQZ-s 22.9% kanë votuar të dielën pra datën 30. Si interpreton Partia Socialiste këtë shifër? Natyrisht që ne interpretojmë ashtu siç është një numër që i korespondon atyre shqiptarëve që përgjigjen thirrjes kushtetuese për të votuar. As kemi pretenduar ndonjëherë të sjellim 100% shqiptarëve në votime, as kemi synuar ndonjëherë të marrim 100% të votave të atyre që shkojnë dhe votojnë. Cili do budalla që vazhdon të bëjë aritmetikën që 85% e shqiptarëve refuzuan këta. Po, Partia Demokratike këtë arsyetim bën në fakt. Me thënë drejt, unë nga Partia Demokratike s'kam gjë. Nga budallën po. Pikërisht dje në Bozon, i cili tha që nëse do të ishte futur Partia Demokratike në zgjedhje, do të kishte patur një fitore spektakolare me këtë 85%. Pikërisht këtë po them, që cili do budalla që vazhdon të bëjë këtë lloj aritmetike, do doja të bëj vetëm një pyetje. Kur i ka sjell 85% të shqiptarëve në votime? Kur? Në cilën ditë? Dhe në cilën palë zgjedhje? Në cilën palë zgjedhje politike, dhe në cilën palë zgjedhje vendore. Pa diskutim që budallai do përpiqet shumë ta gjejë, por nuk ka për ta gjetur dot. Ne kemi sjell apo shqiptarët që dolën në votime janë më shumë se sa ata që ne morëm si vot në vitin 2017 në zgjedhje politike, në zgjedhje polarizuar, ekstremisht dhe që natyrisht kishte edhe garë dhe konkurrencë tjetër. Dhe as kemi pretenduar që në kushtet kur mungojnë pala tjetër,
konkuruse në një palë zgjedhjet, ne të sillnim me shumë njerëz. Nëse këta kanë pretenduar që ne të sillnim 100% të listës të votuese, e kanë menduar shumë gabim. Nuk e kemi këtë mundësi, të sillim 100% të listës votuese dhe natyrisht as e kemi synuar dhe as do ta synojmë ndonjëherë të sillim 100% të listës votuese. Sepse edhe këta fqinjët tanë poshtë në jug, që e kanë mos votimin, vepër penale, dhe ku automatikisht për shkak të mungesës në votim të vjen fletëthirja e prokurorisë këtera e shtëpisë, kur nuk e kanë ezauruar 100% të listës në votim. Kur. Në krahun tjetër, pa më të voglin diskutim, që rezultati është shumë i mirë për ne. Është një rezultat mbi pritshmërinë tonë, është një rezultat mbi rezultatin që ne kemi marrë në 2017, është një rezultat shumë më i madh se sa rezultati i zgjedhjeve lokale. Ta themi të vërtetën. Është një rezultat shumë i madh se sa rezultati që ne kemi marrë në zgjedhjet lokale të 2015-s. Nuk e kishim fare të lehtë, ishte shumë e vështirë, në kushtet kur me një kandidat mjafton edhe një vot për të fituar, të bindje, mobilizoje njerëz për të shkuar për të votuar. Dhe të jeni të bindur, e kam bindjen time personale. Niveli i organizimit Partisë Socialiste nuk ka qenë i tillë që t'i përgjigjet apo t'i përshtatet 820.000 pjesëmarrësve në votime. Jo. Janë njerëzit ata që kanë bërë këtë punë. Dhe cili do budalla që vazhdon po prapë në këtë mënyrë, duke lajmëruar protesta dhune edhe në vijim, duhet kuptojë që ata 820.000 njerëz kanë dalë në votime edhe për t'i dhënë fund asaj historie që me thënë drejtën i kanë dëshkuar në mënyrën më të pashëmbull të mundshme. Është natyrisht ashtu në një farë kuptimi që asnjëherë nuk është votuar masivisht dhe ndim shumë njerëz jetojnë jashtë vendit, ata janë ende në lista, kështu që numrat janë shumë më të diskutueshëm se sa të marrë shablon, por nga ana tjetër kemi një vlerësim nga OSBE deri për zgjedhjet. Fillonte me një fjali ku thuaj që interesi i votuesve nuk u shërbye në këto zgjedhje. Si u bën kjo të ndjeni juve ku ata do të ishin dhe madje edhe slogani juaj thoshte e gjithë vëmendja për ju, duke sigur këto bien në kundërshtim me këtë fakt. Nëse ju keni lexuar kështu është tjetër gjë, po në kushtet kur pala tjetër ikën nga zgjedhjet dhe nuk ka nuk jep asnjë mundësi që zgjedhësit ketë edhe një alternativë tjetër atje më tan, natyrisht që kjo do ndodhi. Është përgjegjësia jam? Jo, fare. Ai ka zgjedhur vetë atë rrugë për të qenë atje dhe për të mos i dhënë mundësi. Unë kudo ku kam qenë fushat elektorale, një muaj rresht, i kanë ftuar edhe ata të tjerë që të vinë të votojnë kundër. Dhe ka një shumicë votash kundër. Ato që janë të pavlefshme janë vota kundër. Me thënë drejtë, jemi realist. Dhe në disa zona, ato vota kundër, në gjykimin tim, në kushtet kur nuk ka patur konkurrencë, janë shumë. 13.000 kanë qenë në Tiranë, duket. Janë shumë. Janë shumë. Ato vota kundër janë shumë. Dhe natyrisht duhen lexuar shumë mirë nga secili për kandidatëve, duhen lexuar shumë mirë nga Partia Socialiste për të kuptuar se çfarë nuk ka funksionuar në këtë aspekt që pavarësisht se nuk ka pasur kundërshtar, ka pasur vota kundër. Si lexon ti zoti Brançe personalisht çfarë shikon aty? Çfarë mund të jenë arsyet pse njerëzit votojnë kundra jush edhe kur s'ka një kundërshtar përballë? Në këtë rast, pra, edhe në atë masë që votojnë. Janë shumë faktorë. Shumë faktorë. Faktori i parë mbi të gjitha lidhet me qeverisjen, pa më të voglin diskutim. Ka njerëz që janë pak kënaqur nga qeverisja, kanë shkuar atje në rrugë kushtetuese dhe kanë shprehur në atë mënyrë. Faktori i dytë mund të jetë qeverisja vendore. Ka njerëz pak kënaqur unë nga mhasur, edhe në fushat elektorale. Njëri është i pak kënaqur, sidomos në zona rurale. Njëri është i pak kënaqur që nuk ka infrastrukturën për të punuar me tokë. Një tjetër është i pak kënaqur që uji nuk i vjen në kohë. Një tjetër është i pak kënaqur që kanali nuk funksionon në kohë dhe ka lëbimën për të kulluar. Një tjetër është i pak kënaqur për rrugën e fshatit. Një tjetër është i pak kënaqur për rrugën e parcelës. Nuk shkon dot atje dhe natyrisht vinë votojnë kundër. Pa më të voglin diskutim. Pra faktori i parë është ky, faktori i dytë zbret qeverisja në nivel vendor. Pa më të voglin diskutim që kemi kandiduar edhe njerëz që janë mandat dytë apo kanë kërkuar mandat në tretë. Dhe pa diskutim që këta njerëz kanë koston e tyre në raport me qeverisjen, në raport me qytetarët. Elementi i tretë mund të jenë kandidatët. Ka njerëz që gjykojnë që ai nuk është kandidati që i përfaqëson, kanë shkuar, kanë votuar kundër. Është gjëja më normale në demokraci. Partia Socialiste, pa më të voglin diskutim, duhet analizojë rezultatet, duhet gjykojë
mbi rezultatën dhe duhet marrë vendime mbi rezultatën. Kjo është rruga. Kjo është rruga. Dhe kemi qenë këtu bashkë kur ju thash herën e fundit që ne gjithmonë e kemi parë brenda vetes një rezultat. Edhe kur ka qenë fitues, edhe kur ka qenë humbës. Kemi ditur, kemi patur forcën që të reflektojmë mbi atë rezultat. Të tjerët e shohin ke ne. Ne jam parë kur ke vetja. Dhe pikërisht është kjo arsye do të vijojnë të humbin. Kemi parë dje deklarata të kryetarëve aktual të bashkive të djathta, të cilët kanë deklaruar ne nuk lëvizim nga zyra. Jo, mund të ndodhi kjo gjë. Nëse kjo gjë ndodh ata nuk largohen, si do veprohet? Është një tjetër konflikt që do hapet si? Do ndërhyj policia, do t'i nxjerrë nga zyrat, çfarë si mund të ndodhë? Këto deklarata më ngjajnë fiks me deklaratat që nuk ka zgjedhje në 30 qershor. Fiks me deklaratat që në 30 qershor do bëhet nami. Dhe kur më pyesnin gjatë ditës ku je, i thosha jam filan fshat duke kontrolluar, tjerë me radhë, si është situata, përgjigja ishte janë therrur 7, janë plagosur 8:30 dhe unë tani jam rrugës si gjysmë për tu vrarë. Ndërkohë që s'kishte absolutisht asgjë. Kështu që ti lëm këto historira, janë deklarata thjesht vetëm për të motivuar ca punonjës bashkie, për të nxjerrë po prapë me datë 8 korrike kanë lënë? 8 korrik, po të hënën. Pra, për t'i nxjerrë atje me molotovin në dorë etj. Mëra, për secilin prej tyre që do të shkeli ligji, do të veprojë ligji. Kaq. Shteti ligjor dhe i së drejtës për secilin prej tyre do të marrë atë që ligji thot në raport me aktin që do të kryej. Na shpjegoni pak si mund të mbahen në 13 tetor zgjedhje presidenciale, se mirë lokale dhe të përgjithshme këto edhe e kuptojmë, po. Lokale as të përgjithshme në 13 tetor nuk ka zgjedhje. E presidentit si komentoni? Nuk ka zgjedhje as presidenciale në këtë vend sepse të paktën për zgjedhje presidenciale do ndryshojë kushtetuta, që të shkojmë ke populli e të marrim vot. Por duhet kuptojë gjithkush që Shqipëria është republikë parlamentare, nuk është republika as e presidentit dhe asë kërkujt tjetër, asë kryeministri. Po do. Është republikë po mirë, zoti Meta nuk e di këtë gjë përderisa bën këtë buron nga vota dhe natyrisht është një republikë që fuqinë e saj e ka në parlament. Kështu që të rrim në këtë kornizë kushtetuese dhe unë mendoj, ky është mendimi im personal, Shqipëria nuk ka pse të bëj asnjë hap përpara drejt pushteteve individuale, qoftë të presidentit, qoftë edhe të kryeministrit. Shqipëria duhet të qëndrojë atje ku është, tek vota e popullit dhe tek Republika Parlamentare dhe tek pushteti që i takon parlamentit. Dalja e fundit publike e zotit Meta në konferencën për shtyp që organizoi në presidencë ishte diçka jo e zakont në mënyrat edhe pse gjatësinë që ai foli e gjithë njerëzit që përmendi, akuzat që lëshoi ndaj Partisë Socialiste, ndaj majorancës më së tepër një kryeministrit. Jam i sigurt që e keni ndjekur, por nëse do të kishit qenë aty, do të kishit kthyer një përgjigje zotit Meta. Çfarë menduat zoti Bajrami? Çfarë do të kishit thënë Metës mbas asaj që shprehu? Jam vërtet shumë i keqardhur për gjithë sa po ndodh. Nuk mendoja kurrë që pas Sali Berishës president, me ato rekorde të tmerrshme në vitet 92, 90, mars 97, modeli i tij do të replikohej nga dikush tjetër. Për më tepër që nga 97 e këtej, president të Republikës së Shqipërisë kanë qenë skamt, hoj burra zotni. Burra zotni. Që nga Recep Mejdan deri tek Bamir Topi. Deri tek Bamir Topi. Pse jo në momentet veçanta edhe tek Bujar Nishani. Dhe diskutoj këtë. Takon ta them dhe ta them. Kështu që jam vërtet i keqardhur që Shqipëria ka humbur institucionin e presidentit në kornizën kushtetuese. Natyrisht ka president është në detyrë, duhet respektuar për detyrën dhe funksionin që mban, por po e përsëris. Shqipëria e ka humbur presidentin në kornizën e tij kushtetuese. Dhe ky është një fakt i rënd për mua në një republikë siç është Shqipëria. Pretendoja që vazhdonim të kishim një president në konturet kushtetuese, jo të njanshëm, as pak partjak, dhe mbi të gjitha kushtetues në gjitha veprimet që do të kryej. Për fat të keq, nuk është në gjykimin tim në këto kontura.
Ndërkohë pastaj për gjithë ligjërimin kam opinionet e mia. Edhe për emrat që u përmendën aty, të atyre që janë gjallë dhe të atyre që nuk janë gjallë. Për ata që nuk janë gjallë, kam një mendim timin. Edhe thosha që cilido që i përmend ata burra, duhet ketë parasysh, përfshirë dhe mua, duhet ketë parasysh që ata janë modele e idealizmi. E cilido nga ne që i përmend ata. Pra flisja virus temët, mitsokolët, po patjetër, janë modele e idealizmi. E cilido që i përmend në kontekstet ndryshme, përfshirë dhe mua, kur t'i përmend, i fyen. E cilido që asocion veten me ata, përfshirë dhe mua, i poshtron. Që ta themi hapur këtë gjë. Kështu do t'ishte mirë që të vinim në botën reale, situatën aktuale, dhe natyrisht të qetësohemi për thënë gjërat që duhet, gjërat e vërteta, qofshin këto dhe kundërshtuese, se kështu është krijuar bota, qofshin këto dhe kundërshtuese, po me qetësinë dhe pa i bërë dëm vendit, pa i bërë dëm shqiptarëve, me gjitha pa i bërë dëm jetës përditshme të tyre, brenda të cilës është edhe ekonomia familjare, brenda ekonomisë madhe kombëtare. Këtë duhet mendojë gjithë secili. Pas se kush i ka zgjidh hallet në këtë vend, se kush i ka siguruar kalamajt në këtë vend, etj. Merran nuk intereson kujt. Secili mendon për fëmijët e vet. Ne që jemi në këto karrige duhet të mendojmë për fëmijët e të gjithëve, jo për fëmijët që gjithë secili nga ne kanë në shtëpi. Nëse ne mendojmë kështu, se kanë zgjidh hallet e fëmijëve të mi, si bëra asgjë për vendin. Asgjë, zero. Kjo është e para. Për të tjerat, për sa i përket Partisë Socialiste, unë mendoj që gjithkush mund ta kritikojë këtë parti, pa më të voglin diskutim, por kërkush nga ata që i kanë marrë gjithçka kësaj partie. Kërkush nga ata që i kanë marrë gjithçka kësaj partie, deri tek vota e fundit dhe deri tek ofiqi i fundit. Çdo kush tjetër, përfshirë edhe qytetarin në fshatin më të largët të këtij vendi, ka drejtën legjitime ta kritikojë Partinë Socialiste, të kritikojë qeverinë e saj, të kritikojë qeverisjen e saj, nivel qendror, nivel vendor, kritikojë sjelljen e Partisë Socialiste dhe Partia Socialiste duhet të ketë detyrimin maksimal të reflektojë duke krijuar një hapësirë akoma dhe më të madhe lirie për secilin prej tyre për ta kundërshtuar Partinë Socialiste, pse jo edhe për ta mbështetur Partinë Socialiste kur gjërat i bën mirë. Për pjesën tjetër të përfituesve nga Partia Socialiste kanë vetëm një mesazh. Hesht. Për Partinë Socialiste. Për pjesën tjetër thash jam sy e vesh t'i dëgjoj të flasin, të kundërshtojnë, të kritikojnë, të vënë duket meta, të vënë duken gabime, të ndëshkojnë për të metat dhe për gabimet, sepse kjo është ajo që ne na duhet. E kam thënë gjatë gjithë ditëve të fushatës, dua që ata që na kundërshtojnë vinë të votojnë kundër. Dua të vi në territorin tim, Divjak, në zonën time dhe të votoj kundër, sepse dua të lexoj votën e tyre. Dua ta lexoj votën e tyre kundër. Çfarë unë kam bërë gabim, çfarë kryetari i bashkisë ka bërë gabim, çfarë ne kemi bërë gabim, pa më të voglin diskutim. Ca mund të kritikojmë që kështu flisin bukur, por që nuk reflektoni sa duhet për shembull kur dalin përgjigje apo kur ka skandale apo kur u dilin në mbrojtje ca njerëz që doni filloj dhe unë të gjej heronjtë e mi. Po tash. Po jo, ndodh kështu apo jo? E keni dëgjuar këtë kritikë? Kur thonë që Partia Socialiste është arrogante, nuk reagon, ke parë gjithçfarë skandale shton ata dhe zero në askush s'është shkarkuar larg. Më në radhë, vërdoni. Skandalin e parë. Po u fol për Vangjux Dakon për shembull. U mbajt një qendrim ndaj tij? Dhe? Jo, u mbajt një qendrim, ne dëgjuam Më thoni rastin. Përgjigjet e publikuara. Okej. Më thoni në përgjigjet e publikuara. U përmend tash unë kam lavdruar nga kryeministri në takimin. Unë kam thënë vazhdimisht. Që në përgjigjet e publikuara Vangjux Dako nuk ka konsumuar asnjë vepër penale. Zero. Për mua, aq sa unë kam lexuar dhe aq sa unë kam dëgjuar. Për prokurorinë, natyrisht duhet të jetë tjetër gjë. Unë nuk jam prokuror. Prokuroria duhet të hetojë çdo gërm të atyre përgjigjeve, duhet të legjitimojë çdo provë që buron nga ato përgjigjime apo që merr indicie nga ato përgjigjime, dhe natyrisht duhet të ngrejë akuzë në rast se ka vepër penale, e cila duhet gjykohet dhe duhet ndëshkohet në rast se është vepër penale. Po në rast se nuk është vepër penale, pa më të voglin diskutim,
Vangjush Dakun duhet ta lënë rehat. Në aspektin ligjor, në aspektin politik, atje e kanë dhe të shkojnë ta mundin. Vangjush Dakun, atje e kanë dhe të shkojnë ta mundin. Nuk ishte më kandidat për kryetar bashkie, nuk është më kandidat për kryetar bashkie, nuk është më për pak ditë kryetar. Dako do ta liroj zyrën, nuk do ta mbaj. Kështu që nuk është më kryetar bashkie dhe natyrisht, nëse duan përballë me Vangjush Dakun, atje e kanë, politikisht shkojnë ta mundin. E mundin dot. Kaq. Po mua më rezulton që në Durrës nuk ka parti demokratike. Ky është problemi. Problemi i tyre, jo problemi jon. Ne këtë rast flasim me qytetarët, do të them se sa më PD-n. Atëre, me qytetarët, sepse PS-ja që ju përshkruani do të ishte e tillë që atëre, me qytetarët, Blendi, me qytetarët që nga Miri Hoti, pastaj Lefter Koka, dhe pastaj Vangjush Dako, sillni pamjet e Durrësit të asaj kohe dhe krahasoheni me Durrësin sot. Me qytetarët, ka gabime, po patjetër. Ka gjëra që nuk janë bërë, po patjetër. Ka gjëra që nuk janë bërë. Nuk janë bërë në kohë, nuk janë bërë mirë, mund të janë bërë gabim, dhe natyrisht për to kemi merituar ato vota kundër që kemi marrë edhe në Durrës, qoftë në nivelin politik, qoftë edhe në nivelin vendor. Për pjesën tjetër ju thash edhe një herë, qëndrimi i Partisë Socialiste ka qenë shumë i qartë. As një lloj mburoje politike për cilin do që ka një akuzë publike, ligjore nga organi i prokurorisë. Gjithsecili shkon atje dhe përballet. Dhe pse jo, të hetohet. Madje të hetohet pse nuk është hetuar. Sepse edhe kjo është një vepër penale. Pse nuk është hetuar deri tani? Dhe pse është përdorur politikisht kjo histori deri tani nga prokuror, dhe nuk është hetuar ligjërisht deri në fund. Kjo dhe histori tjera. Është vërtet. Jemi në fund fare, po doja t'ju bëja edhe këtë pyetje. Për shkak se gjërat shkuan ashtu si shkuan, rezultati këtyre zgjedhjeve bën që të kemi një Shqipëri, po themi, monolite, ku ke vetëm një forcë që përfaqëson në Këshillat Bashkiake. Në shumë prej këtyre qyteteve nuk pati as gara, sepse ishte vetëm një kandidat dhe rezultati është i tillë që përfaqësimi nuk vjen i natyrshëm ashtu siç do të ishte në elektorat. Për shembull, në Shkodër ju keni një kandidat që ka fituar rreth 8%, por që nuk përfaqëson realisht gjithë vullnetin e qytetarëve. Ka fituar 8%. Të votës së plot, gjithsesi, ishte kandidati i vetëm. Ose në Shkodër në Shkodër janë 100% e listës votuese, ky është rezultati. Po nëse në Shkodër. Jo, dakor, po ju e kuptoni çfarë dua të them, që në rast të një gare rezultati mund të kishte qenë ndryshe, po si do të shkojë kjo? A do të ishit ju të hapur? Unë besoj që kësaj radhe në Shkodër edhe në rezultatin e një gare, rezultati do të kishte qenë ndryshe në herët e tjera. I ngushtë, pa më të voglin diskutim, po mund të sillte edhe fitore. Partisë Socialiste atje. Me atë që unë kam parë në 4-5 vizita në Shkodër. Ta lesh atë qytet të mbyllet nga plerat, ndërkohë që në krahun tjetër del në televizor dhe thua unë që s'kam bërë zbor duhet mësoj si hidhet molotovi. Kjo është gjë më banale që mund të ekzistojë, që mund i rëndoj mbi kurisë një qyteti si Shkodra. Pra do i mbani ju këto qytete edhe ku nuk jeni, po themi, forca në kuptimin që gjykata kushtetuese për shembull, nëse do të ngrihet, do të mund të thotë gjykata kushtetuese në qoftë se gjykon që dekreti i presidentit të Republikës ka qenë kushtetues, pa më të voglin diskutim ne do të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk ka pastaj 4 vjet këto nuk diskutohet. Në qoftë se gjykata kushtetuese thotë që dekreti i presidentit për të anulluar datën e zgjedhjeve ka qenë antikushtetues, zgjedhjet janë legjitime në çdo cep të Shqipërisë në këtë aspekt, dhe në aspekte tjera pastaj gjykon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, vendimi i cili pa më të voglin diskutim do të respektohet brenda kontureve që lejon ligji zgjedhor, që lejon kushtetuta dhe brenda atyre instancave gjykuese që janë për procesin zgjedhor, përfshi dhe kolegjin zgjedhor. Kështu që jemi në rrugë kushtetuese dhe ligjore. Në krahun tjetër, pa më të voglin diskutim që ne do të fillojmë të qeverisim në qytetet ku kemi marrë votat për qeverisur. Dhe qeverisësh do të thotë punosh. Dhe ca nga miqtë e mi që janë bërë kryetar bashkie e dinë që kanë filluar të marrin telefon që në 7:30 mëngjesit. Që në 7:30 mëngjesit jeni zgjuar, ç'a bëmë? A jeni Terezi apo jo? Vazhdon kjo historia e çerekore, zgjohen atje me radhë dhe kanë hyrë brenda detyrës që duhet ti përkushtohen që ditën e parë që kolegji kjo gjykata më fali, Komisioni i Zgjedhjeve dhe pastaj kolegji zgjedhor do t'ju japi mandatin për qeverisur qytetet e tyre. Dhe natyrisht, më vjen ta them sot që në kushtet kur
ashtu si thoni juve, ne do të zotrojmë pushtetin legjislativ, pushtetin ekzekutiv dhe pushtetin vendor, do duhet një sforcë jashtëzakonshme për të përgjigjur interesave të qytetarëve nga fillim deri në fund. Kush nuk e bën, apo më keq, kush do shkeli ligjin dhe do përdori pushtetin e qytetarëve për interesa që nuk kanë lidhje me qytetarë, pra për interesa që vinë kundërshtim me ligjin, do ta ketë qartë që siç kemi shkarkuar kryetar bashkie që kanë shkelur ligjin, pavarësisht se të kujt kanë qenë, do të kenë njëjtën. Këta duket se janë çik më të shkarkueshëm me që janë zgjedhur në këtë në fakt ata janë zgjedhur në mënyrë legjitime. Dakor. Sigurisht. Janë zgjedhur në mënyrë legjitime. Me garantë e lehta apo? Duhet të qeverisin në mënyrë legjitime. Në momentin që dalin nga legitimiteti i qeverisjes, pa më të voglin diskutim që do të kemë përballë të gjithë reagimin kushtetues dhe ligjor që ka ekzekutivi në raport me to. Për të rikthyer temës së presidentit, do t'i shkoni deri në fund shkarkimit të tij, aq më tepër mbas kësaj dalje të tij. Kjo çështje e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Procedurat kanë nisur. Javës tjetër ditë në hënë. Tani po kujtohem. Protesta që nga ditë në hënë pikërisht. Të njëjtën ditë po, eksakt. Në orën 8 të darkës, në orën 20. Që nga tamam për këtë gjë. Kështu që do ecin procedurat siç janë parashikuar në kushtetut edhe në parashikon që do të jetë Meta ende president datën 13 tetor? Pikërisht atë pyetje do të bëj. Në 13 tetor? Meqenëse është dita. Po flisim me personin që nuk e ka informacionin e duhur edhe ekspertizën e duhur për të ditur se në çfarë faza shkalon. Pra do zgjasë proces shkarkimi deri në 13 tetor apo do ketë mbaruar? Duhet të shikoj procedurat. Me thënë drejtën nga më qenë larg kësaj historie dhe tash jam marrë me zonën dhe natyrisht me punën që nga dita e martë tutje. Po nëse do ju duhet të votonit për Metën, do të votonit për shkarkimin e tij personalisht? Për ato arsye që ju thash po. Mirë, kjo ishte intervista jonë me zëvendës kryeministrin Erion Braçe. Zëvendës zotrinj Erion, faleminderit për kohën. Faleminderit. Ne do t'i rikthehemi programit mbas pak, ju lëm me publicitet dhe do të vim këtu në studio me të ftuar të tjerë edhe më shumë informacion. Në Ohër, në datën 10 korrik, zhvillohet një ngjarje e rëndësishme për Bashkimin Evropian, për Maqedoninë e Veriut dhe për Shqipërinë. Kjo ka të bëjë me bashkëpunimin midis dy vendeve dhe projektet e Bashkimit Evropian midis të dyjave. Për të folur pak për këtë program dhe për çfarë është e rëndësishme për të mësuar për publikun shqiptar, ne kemi sot në studio dy zonja. Ato janë Francesca Renzi, e cila është menaxhere e programit të bashkëpunimit ndërkufitar, e gjithashtu edhe zonjusha Fotiona Taçi, është me ne nga organizata CBS këtu në Shqipëri, e cila është organizatë që zbaton njërin prej këtyre 9 projekteve të bashkëpunimit të Bashkimit Evropian. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Faleminderit që jeni me ne. Atëherë zonja Francesca, po nisi me ju. Në fakt është themi Bashkimi Evropian gjithmonë ka patur në fokuset e vendet e Ballkanit Perëndimor dhe besoj që duke përfshirë Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërisë, sa do t'i shtojë në fakt ky projekt kësaj linje që kanë ndjekur për herë Bashkimi Evropian, sa do të ndihmojë, çfarë impakti do të ketë ky projekt në 10 korrik, pra që do të jetë në Ohër. Thank you very much. Thank you very much for inviting me here. Let me start with a brief introduction about regional cooperation and cross-border cooperation of the European Union. Për bashkëpunimin e Komisionit Evropian me vendet e Ballkanit. Instrument that the EU has to help different countries to work together to increase collaboration. Qëllimi i Bashkimit Evropian është që të ndihmojë vendet e rajonit të bashkëpunojnë mes njëri tjetrit në nivele të ndryshme institucionale, ekonomi. Pushes cross-border cooperation not only inside the territory of Bashkimi Evropian nxit bashkimet ndërrajonale. This is the case of the Western Balkans, where the EU believes dhe kështu është edhe rasti i Ballkanit Perëndimor, ku Bashkimi Evropian do të rrisi bashkëpunimin ekonomik, turistik. Cross-border cooperation program, not just with North Macedonia, but also with Kosovo, with Montenegro, and also with bashkëpunimi ndërrajonal do të shtrihet në disa shtete të
Ballkanit, në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë, në Shqipëri. Janë 9 projekte që do të prezantohen në Ohër, që janë pjesë e këtij bashkëpunimi. Ato ekipet nga Shqipëria dhe nga Maqedonia e Veriut do të punojnë së bashku për të arritur të njëjtat objektive, duke ndarë të njëjtat resurse. Dhe kjo do të shërbejë si një provë e suksesshme se si do të vazhdojë në 2 vende këto programe. Pse s'mund të jenë ato të ndara nga njëri tjetri? Pse kërkoni ju që ti keni në bashkëpunim në 2 anët e kufirit? Projects to be what happens is that by this type of cooperation, where that is also funding this event, let's say some funds are given to implement projects in very important fields, Ky lloj bashkëpunimi jep fonde në disa fusha të rëndësishme, si në agrobiznes. Working together, but I would like to remind the public that the event is not the only type of cooperation nuk është vetëm bashkëpunim që do të ndodhi në këtë program. 12 million euros for the program. Ky program ka investuar 12 milionë euro që interesant, ta selim dhe faturën pak në bisedë. Në fakt doja të dija Fatyra sepse duket që është një organizim i madh apo jo. Si ka ecur deri tani dhe ku konsiston konkretisht? Pra, çfarë do të ndodhi në 10 korrik në orë? Ashtu është, në fakt është ne presim që të jetë një event i përmasave të mëdha. Që në kryet herës ne kemi dizenjuar këtë event mbi bazën e 3 pilarëve kryesor. Së pari do të jetë një konferencë e cila do të mirëpres më shumë se sa 150 persona dhe të ftuar, ku do të ketë biseda reale, do të ketë konkluzione reale. Ne presim që të dalin çështje mbi fushat ndryshme siç është turizmi i qëndrueshëm rajonal i të 2 shteteve dhe çështje të cilat ne presim t'i adresojmë më pas. Në fakt, në pilarin e dytë është menduar që të bëhet inaugurimi dhe do të hapet qendra e shpëtimit detar dhe malor, i ndërtuar nga Kryqi i Kuq pikërisht si një nga këto 9 projekte të këtij programi rajonal Maqedonia e Veriut Shqipëri. Dhe në fund fare do të kemi një panel i madh në të cilin do të jenë të 9 projekte të 30 organizatat, të cilët do të shpalosin dhe do të prezantojnë rezultatet, arritjet e tyre deri tashmë dhe do të jetë në qendër të Ohrit, do të jetë në një ambient të hapur ku do të prezantohen me turistë, me kolegë, me kalimtar të rastit dhe unë në fakt gjej rastin këtu që t'i ftoj të gjithë në Ohër atë ditë, të shpenzojmë së bashku një ditë vere dhe të ndajmë rezultatet, por edhe kontributin e vyer të Bashkimit Evropian. Do të jetë imaginative, sepse bëhet fjalë për 9 projekte nga 30 organizata, pra një punë e madhe, apo jo? Punë e madhe, sfiduese, por një sfidë e bukur, le të themi, dhe ka qenë gjithë procesi në harmoni. Edhe pse jemi 9 projekte, 30 organizata, më shumë se 20 njerëz që jemi të përfshirë dhe po bashkëpunojmë, por në fakt mendoj që ka shkuar në thelb të vizionit që ky program ka, bashkëpunimi rajonal në thelb. Në fakt, zonja Francesca, dihet që Bashkimi Evropian gjithmonë në bazë ka patur dhe marrëdhëniet ekonomike, pra duke nxitur edhe zhvillimin ekonomik të vendeve. Sa mendoni si do të jetë impakti midis Maqedonisë së Veriut dhe të Shqipërisë, pra bashkëpunimi midis këtyre vendeve bazuar edhe në këtë organizim që ju do të bëni në orë? Well, I think economic growth is definitely one of the results of this program of cooperation. Nëpërmjet programit ne duam të arrijmë rezultate ekonomike, duam të krijojmë mundësi ekonomike. But even more than that, I think that we create a system of further impact. Ne duam të krijojmë një sistem impaktit vazhdueshëm. European Union, but more and more collaboration will happen. Duam të shohim edhe bashkëpunime jo vetëm të Bashkimit Evropian, por edhe ndërrajonal. And I would like to add also that the role of the national authorities is still very important.
Duhet të shtoj edhe rolin e autoriteteve kombëtare, që është shumë i rëndësishëm. Ne kemi nevojë që të këto institucione kombëtare të punojnë së bashku dhe që të krijojnë atmosferën e duhur që bashkëpunimi të ndodhë. Vetëm nëpërmjet kësaj fryme mund të krijojmë një ambient të përshtatshëm për bashkëpunim. Flasim për pak, nëse mundemi, për natyrën e këtyre projekteve. Pra e përmendëm pak më herët që janë projekte të agroturizmit, të turizmit, të bujqësisë, të natyrës, pra shikoj që gjithmonë lidhen me natyrën. Cila është filozofia e mbështetjes së këtyre projekteve? Pra nuk janë, po themi, projekte që ndosin ambientin, por janë çfarë është edhe, si thua, fortja e këtyre, pra ajo çfarë ne kemi të mirë, bujqësi. E drejtë, në fakt, edhe në thelb programi rajonal midis Maqedonisë Veriut dhe Shqipërisë bazohet në 3 pilar kryesor dhe ky është thelbi i këtij programi. Është rritja ekonomike, rritja e konkurrenshmërisë së ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme dhe natyra, pra zhvillimi i burimeve natyrore. Dhe në thelb këto 9 projekte mbulojnë këto fusha. Projekti që ne jemi duke zbatuar me partnerët tanë në pjesën e Shqipërisë ka të bëjë me bujqësinë, me fushën e bujqësisë. Ne, CBS, ka një ekspertizë të gjerë në fushën e bujqësisë, së fundi në turizëm dhe në agroturizëm, dhe së bashku me partnerët tanë që është komuna e Dibrës Madhe në Maqedoninë e Veriut, dhe me partnerin tonë Fondin Shqiptar të Zhvillimit, ne jemi duke asistuar, le themi, të gjithë bizneset që ndodhen në këtë zonë, në rajonin e përbashkët, duke certifikuar me certifikata ndërkombëtare produktet e tyre, me synimin që ato të rrisin operacionet e tyre në tregjet europiane, pra të rrisin eksportet. Ne jemi duke asistuar gjithashtu dhe me plane biznesi të cilët mund të përfitojnë pra akses në financë nëpërmjet programeve të Bashkimit Evropian, por edhe programeve skemave të financimit nga qeveria shqiptare. Në terma të përgjithshëm, po le të themi për shembull, dikush na dëgjon tani që është një fermer që ka investuar punën e vet apo të ardhurat e veta në këtë lloj fushe. Çfarë do duhet të dinte ai? Ka mundësi financimi, mundësi mbështetje për të nga Bashkimi Evropian në Shqipëri? Patjetër që po, zonja Renci e përmendi pak më parë dhe mund ta konfirmojmë, Bashkimi Evropian ka një pilar shumë të rëndësishëm që është zhvillimi i bujqësisë. Kështu që ka përherë dhe gjithnjëherë më tepër thirrje të hapura nga Bashkimi Evropian që adresojnë dhe çështjet të bujqësisë, por dhe të zhvillimit rural në rajonin tonë të përbashkët. Kështu që një fermer që mund për të përgjigjur pyetjes tuaj, një fermer që ne na dëgjon, unë mendoj që thjesht duhet të ri i qetë, sepse fonde të Bashkimit Evropian ka, dhe Bashkimi Evropian ka fokus në fushën e bujqësisë. Mund të themi që ekspertët e bujqësisë, po dhe ne që relativisht punojmë në këtë fushë, konfirmojmë në mënyrë konfidente që është momentiumi i bujqësisë. Shikojmë këtë marrëveshje midis, ose këtë marrëdhëllim bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ka ndoshta projekte për të shkuar edhe me vende të tjera të Ballkanit Perëndimor? Nuk e di, ndoshta zonja Franceska mbasi mund të përgjigjet për këtë. Apo ky është një lloj testimi që bëhet, është një hap i parë? Sorry, I only got the last part of the question. Oh yes, this touches upon all countries in the Western Balkans, with collaboration among all bordering countries. Që shtrihet në të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, dhe bashkëpunimi do të shtrihet edhe në shtetet e tjera të rajonit. Dhe ka do kesh shumë mundësi për këto shtete që të jenë pjesë e këtij projekti. Vërtet interesante, në datën 10 korrik në Ohër apo jo, Fotiona, për të bërë një kujtesë të fundit. 10 korrik në Ohër. Në Ohër, shumë bukur. Atëherë, nëse për ata që janë të interesuar dhe që duan të marrin tepër informacione, do të kenë mundësi që të marrin pjesë dhe të shikojnë më nga afër se për çfarë bëhet fjalë, dhe pse jo dhe për të përfituar, edhe kjo është besoj më tepër interesante. Natyrisht, Creating a Common Future quhet ky program projekt ndodhi atje. Shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes, Francesca Renci dhe Fotiona Taçe gjithashtu. Dhe punë të mbar. Punë të mbar, faleminderit.
Okej, në rregull, jemi në fund të programit ton për ditën e sotme, për ditën e enjte. Natyrisht takohemi nesër sërish në orën 7, pas pak Albalishani dhe Ditari dhe gjithçka tjetër këtu në A2 CNN. Mos harroni të shkarkoni dhe aplikacionin ton, pra A2 CNN në telefonin tuaj. Sepse Alona asnjëherë nuk harron t'ja kujtohet mos harroni. Ja, ku e keni. Kështu që po, është mirë sepse keni informacionin gjithmonë me vete. Besoni ja vlen. Okej, shihemi nesër në orën 7. Shihemi nesër, e mbyllim eksaktësisht në 8:45. Më në fund. Përpafshim. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Saleh. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. regjistroni.